28 dhe 29 nëntor janë festa kombëtare, por edhe këtë vit një numër i konsiderueshëm qytetarësh kanë zgjedhur të kalojnë jashtë vendit. Një kërkesë që rritet çdo vit. Interesi për të kërkuar një destinacion për këto festa nisi shpejt dhe kanë qenë kryesisht të orientuar drejt Europës, por edhe vendet e rajonit, Kosova, Malizi dhe Kroacia kanë qenë të preferuara, sa i takon qyteteve tona më të kërkuara janë Vlora dhe Korça. Ne faktikisht gjithmonë e kena si çdo vit për festat e dhanorit, e kena qytetin e Vlorës, e kena primare, normalisht ka edhe jashtë shitmije, të fillu Stamolli, që ka pasur edhe çmime shumë ekonomike, Dubrovniku, Sarajeva, Seleniku, vendet e Italisë dhe paketat individuale që kanë nis sfondme, Budapesti, Vjena, faktikisht i kam Prizrenin e kam jashtëzakonisht shumë frekuentuar. Festat kanë bërë që numri i hyrjeve dhe daljeve në territorin e Shqipërisë përmes doganës e Muriçanit të rritet, ajo që vjet të erë është se numri i daljeve nga territori i vendit është më i lartë krahasuar me ata që vinë në Shqipëri.